mirë mrama juve. Tash, po thonë valla, teleshikues të nderuar se gatë, po bjen. Une, edhe një herë, edhe një emision në Kosovë. Ju përshëndes nga emisioni Jepi me televizion i syri, normal, në Zvicër, po une erdha në Kosovë, sot pikrisht në Putujev, jam arë që tu me Nailen edhe me Imirin. Mirë se jini ardhë. Mirë se në qenë. Faleminderit. Faleminderit. Neve në takon me të ruti mirë se ardhjet. Faleminderit shumë që na ke përgjithë mesin e shumë familjeve kosovare që preferojnë me pas në shpite të tyre, në familje të tyre, për neve është në derë. Faleminderit shumë. Faleminderit. Mësë folë ma shumë se po kushë në të ne. Mas pari shkojmë me blokin e marketingut për sponsorët tanat se i du shumë. Faleminderit. E kemi pejsudit edhe një sponsor 3. I falenderoj, e falenderoj shumë. Tatu Naki në pej. Sko tatuazhist më të mirë në bot. Për mu, është fjolla se nështaj bjen me livdu pak se duhet me livdu se sponsor e kam. Faleminderit shumë. I merë. Ty i mas mori për tre tona. Në rekur. Sa është e fështirë mundo fëmija? Lezer apo motra? Një motër të jeki në Zvicër? Po. I një rritë bashkë edhe vjen koha mundo. Sa është e fështirë? Shumë e fështirë. Na si familje, prej të vitet të fajtë nështë ta. Na kena, jena me qëtë, me gurbet jena morë, nënë, qështë baba jem ka qenë gurbet, migja, nënë marë vlau tash motra, po është shumë e fështirë. Gjithë me malë, nënë, kur po vjenë, qështë është qka kajtë,
Më shumë është. Ta besoj. Si për neve në Maltu, Kosovë, si për nonën, si për... Po. Po edhe për fëmijat, edhe për më shumë edhe për së njëmë. Pse po ndodhin këto ndarjet familjes? Tash po... Po. Dhe më... Që këtë trend... Që tash a ma herë ta? Po, ma herët... A ka ndryshu? Këtë duhëri... Po ka ndryshu o tishka. Ma herët në Kosovë, normal jonë në martu ose në fejuën me mësit. Po. Se kam pa njën i tjetër në heqë. Dhe fakt e kanë kriju një familje, një gjutë për bashkë, e kanë gjetë. Ta shtrit jo. Ta sh nuk e di, kjo dukuri, dhe mon, do shta e kanë morë dhe për Evropës, po di jo në veqë. Nuk është kja aja që është për para. Po bashkjetojnë, po apet, po ndahën. Mon, mas shumë të këtë rast, thmija janë kavojnë. Po, normal. Normal. A kun, mami e përparën, po thonë? Për do sene, po. Ka pas më pak thmi panona. Thash, shumë ka thmi panona. Ose pa baba, po rritën, po rritën, po rritën, po rritën, pa prindë. Son probleme tani janë të gatshme, më veç. Me thmi, kur sritët me prinda i më nuk. Po, normal, është ma fështirë. Ma fështirë. Ma fështirë. Ti po full për të rritë. E, në shtahin privatësit juve, po. Ju ajni, misu, ajni martu me mësit. Jo. Ani, po, meru me të rritë, pra, dhe ti vetë kokajri. Edhe ti vetë po mërshë me gjithë gjeneratë. Po, normal, koha ndryshon, do senet jenë kun përparën më mirë, që të tashen më mirë. Në Gurbeti, është pika ma e dotë, që më thonë, e pa. Kemi vujtë ndër vite. Në është ta, gjithë shka e kemi te i kalu, e te i kalu në dhe luftën, po Gurbetin haloja. Kjo është ma e keqa që po vazhdojnë me konë si pikë synem i kretrive të Kosovës. Po. Unë e menoj që na si popull jem shumë punëtur edhe jem shumë zëtë, po mungon motive. Nëse ata kishin shfrytzu qitë energji dhe qitë vullnet me punu venin e vetu, menoj që s'kish pas nevojë rritë e Kosovës me dalë në Gurbet. Po? Po, gjdo energji që e kanë, e rujnë kur një ditë që vjen dita me dalë në Gurbet. Kjo është gabimi. Ku është, dhe më ajo pike e dë, nuk muna me ditë të nështë, kanë qep me ditë krejt, po unë menoj që është ma shumë shtetit do të me marrë me këta, mi ofru mundësi ma shumë trive, që ata me patarë më në venin e vetë, jo në venin e tjera. Po, mirë ki. Kjo është diçka që na po e vujmë dër vite. Pse tash, 20 vjetë mas luftës, me pas ondër një ri, prapë se prapë për me dalë Gurbet, kurse ka shtetin e vetë, e ka venin e vetë, e ka familjen, e ka gjithë shka këtu, pse me dojnë gërbe, në Gurbet, pse aja tje shetarnën? Kjo do me thonë është aje që prapë se prapë po vazhdojnë me na një. Ti na i le vetë, sa je knash në me jetu në Kosovë? Unë në është ajo në pëj pak aty në trive që nuk e shërë jetën asë një në Gurbet. Unë e javën e kalume, ku më bani vizitë, dhe më thonë, prapë, s'kom dalë jashtë, në trojet mija, në Shqipëri, po atë shumë mur mali më këthy për në Kosovë, për 24 orë, sa që kur kam i knej, më ka dhukë Kosova me mirë se korë, edhe dhe më thonë, pse? Pse? Pse Kosova është vend jam, gurin onë për shumë vend vetë, unë e vazhë dhej me menu, kështu edhe gjithë kom e menu. Gjithë kom qef, dhe më thonë, një ushtin kryt trive edhe njerëzve, edhe fëmijëve të mi, nëse nuk muna kërkuj tjetër, atër fëmijëve të mi kom me vazhdu, një thonë edhe mi edukun këtë frym, që e ardhmja jam është në venin tem. Unë e pavarësirë sa shkullona, pavarësirë sa e zoja bona, pavarësirë qka rrije njëtë, unë Gurbet gjithë mund jam e huja, në venin tem, unë jam ajo qka duhet me kom. Kështu që ju bëj thirje dhe krejt aty në trive që përna shojnë, shtinë e tarnën e juve në Kosovë, se nëse vëgjysën e punës sa e bajnë Gurbet, nëse e këshin bajnë Kosovë, atëherë, domthonë, Kosova ju kishtë donë përgjigje për krejt ato që ka ta i presin për jetë. Ka një herë skenari është shumë i mirë, po ka një herë sështë për kërgjohë, e kom një pytje shka me ndonë ti, a është ma mirë me jetu këtu, a ki menu në herë me shku jashtë. Ski nevoj me thonë sanë ti kurs, pas ke menu me dalë jashtë. Edhe vishë po bindë, na, dhe më thonë, sa vjetë që po kalojnë, une po shkoj tu bindë që Kosova është ajo që une i du gjithë, dhe s'mendoj ndryshe, dhe s'besoj që ka mundru menja. Me dalë ton jashtë atë e shka?
që shkom e më zhvillu veni, normal. I merë, ti motren e ki jashtë. Po. Në Doniken. Po. Që sa dollë në Donika jashtë? U dollë që 8 vjetë. Që 8 vjetë. Pse ka shku atje? Po dhe ka pas një mundër gjithë. Po a? Me tu jashtë, po. Po. A mo... Donika u feju me mëset. Po a? Po me nej... Po. Jënë bashkarisht, jënë adolin, jënë apodjolin, familjen, adin. Po nuk o jetëse. Nuk mujtën mi kaluat progën. Ka njetu, ba e 5 vjetë, edhe nda. Ta është Donika e të në vetë, me qikë, a i gjalli mo me familje. Më thamë shmartua që? Po. Qysh e ndon një gzim, një idhënim, një dishka me Doniken, këto është 2.000 km largë? Alla që ta është vetëm me telefon. Në përmes të në telefonit që është se nuk mundu me dalë nga mund gëzime me ta përshamë. A është njëtë? Jo, nuk është njëtë. Ja. Që edhe vlau në këmër atjeve që këna shumë gëzime, po dhe idhënime, po dhe na me to veç një pushim në vetë një herë. Nuk është aja që të knaqë, nuk është aja që i rahatë. Po. Po po më duket po hub gjysa gëzimit, po hub rrugës. Bash mirë, po hub. Edhe me telefon shumë e shkurt është rruga, po. Pak të me qato kena mundësi. Po. Ma mirë se heq. Ma mirë se heq. Apet, po. Shto kena mundësi. Qështë e nëjtë vetën ku të ka për shemull të ashtë që Donika, ku të ka nëj problem, ku të së mund është minimu atje, qështë e nëjtë vetën? Shumë shtirë është, se Donika është thamën, është në vend huj, nërmallë. Ka mi shpak. Po. Kjo është shumë shtirë. Ta besaj. Qa i preferon rinis në Kosovë? Na Ilja i preferoj. Ti shka i preferon me najtë këtu, me dollë jashtë? E dhone kësha preferu me najtë këtu rinis. Pse? Po mu ma mërmenja se shqiptar gërbeti hangër. Kështu se vendosin njerë për gjithmonë përnojnë vendë tonë. Ma kështë mërmenja kështë konë ma mirë. Kosovën, për rinjën tonë. Po. A fol një shpesh me Doniken? Po, shpesh, gjithë dhe të plasë me Doniken. Po, kënë po mduke që tash në pushima? Po, kënë për animuje, mirë ka kaluë normal, sa po këzërën kërë po vinë shpet për shko pushimi, dhe mund, me latë, po vinë, me latë për shkojnë. Po. Kje është, me ta thonë. Po që, une mu po mbjen me ardhë, une si jam e këtu i t'heqë, pa shkaj me një nësi t'u kesh, me një tjetërën t'u kajt, qashtu vi, qashtu shkaj, qashtu ashtë. Sa i më ngoni ju asajne, Naile? Në pas të asaj që doke, dhe më thani më ngojna shumë. Pa? Dhe më thani, mu po më vjen mirë që ti me këti mua beti është Donika, Donika është tareja shpisë. Bjen këqë. Ska lidhje. Po na jem njerës, kemë dhe gjenja dhe emocione. E faktikisht, une jem pak e ndijeshme, së është një reqë, po e shprejhi dhe përë thonë ato qeni. Donika kërë u konë shpe, dhe përë thonë shpja u konë plot gëzim. Edhe tash normal që vrejet më ngejës asoj, gjithë të gëzim është gjysë. Mungën muzika. Mungën disponimi, të me thonë, është shumë e letë me vrejt që ajo mungën. Po, Donika ka shumë në Kosovë, të me thonë, Kosovë është përgjysë, se gjithë familje, 2, 3, 5 vetë i mungojnë, gjithë familje është endame në dërshë, të me thonë, një pjesë i ka në Gurbet, një pjesë Kosovë,
unë e kësha shfrytzu mundësin mi falenderu krejt mërgjimtarë ku do që janë, me ju tregu që ata e kam venin këto, pavarësisht që vinë si mësafer, dhe me thonë, na i dojmë shumë, edhe gjithmonë ata jonë këto, dhe me thonë, Kosovaj ka gjithmonë, ka derën qelë, se dhe me thonë, ata si janë mësafer, po kjo shpia, shpia t'yne. Kështu që tema që sot na pe diskutojmë është pak e ndishme, shumë jo pa. Shumë jo pa. Edhe në që shkoj emocion, po unë menoj që gjithë familje në Kosovë e ka këtë halë. Apo po? Kupton? Se kur të folë shtipë për t'ikon që të mungon shumë, pa tjetër që ki edhe emocion. Normal. Pra, do një kana mungon shumë, po kemë edhe shumë antarë tjirë të familje, se familja ju në shumë e madhe për ndryshe. Mm-hmm. Vjera e mi ka 10 fëmi. Edhe që shpeshen, asot këto jem veç detët për i ty, se pjesa ma e madhe familjes janë në mërgem, kemë edhe tjerë që kanë angazhime, pun tjera që sot s'kam pas kohë edhe mundësi këto me konë, për ndryshet kanë përshëndejt shumë, falendrej edhe një ere shumë që në dhe mundësin. Pra, kalëzëm edhe di shka, po të ndërprej fjallën, nuk ka lidhje heq. Po më intereson, a o kun do një ka për herë të parë që tash? A u kone dhe ma herët? Jo, u kone dhe ma herët. Po. Që sa së kone që tash? 3 vjetë, do me thonë, mas një mungese, 3 vjeqare, tash ertë na vizitoj, normal që e përjetoj pak ma vështirë, se viteve tjera, më honë, kam pokrejt 8 vjetë që si jetë në Kosovë, viteve tjera ka orë një erë në vetë, ose 2 erë në vetë, kësire, do me honë, edhe ke pandemija dhe disa probleme familjare, nuk ka rriti me orë, 3 vjetë, po më do këtë që ma shumë ka pas mollë kër ka shku, se sa kër ka orë, po e mira e kësaj punë është që vazhdo me pas shëndetin, është mirë, edhe në Kosovë ka kush e pretë, qdo ere ka dirën qila jo, dhe krejtë, dhe më thonë, prap, edin që ka ku vjenë, ka kush e pretë, kjo është e mire e krejtë kësaj. I merë, piloj mu që cu pak në Ilen. Kur më martu do një ka në Zvicër, sa i një konë një lumëtur si jo martu jashtë? A, këni thonë, a, shëqyrë si ju plëcu dëshirë, a, dul jashtë? A, i një mërzit? E në konë, qëre, në qëtë kërë pajtohet me fjallë për martesën, për së desen, dhe familja dhe në honë e lumëtur. Po. Pa morë pasysh kushtas, po në Amerikë, apo në Zvicër, kur tjenë një gjutë për bashkë, së është lartë. Po, normalin në konë lumëtur, po nuk u eci, nuk u shkoj, dhe nuk është një sen se s'mun është. Pa marësisht. Po, është një sen aty se s'mun është. E kështu se mu në dhimët, aja familje në dhimët edhe më dhe trapo dhe qika në dhimët se tash të rritët. Faktikisht, me një fjole, aja edhe të bo pashkën, po rritët të të njëgën, po nuk janë bashkë ata, nuk mundën me eduku në atë frimën e... Normal, normal. Ma shumë të këtu... Pa më varësisht, tash... Po, pa më varësisht tash a i ka shku, a si ka shku, s'pëdoj me hion e heqë. Sigurisht. Ma mirë. Ajo është punë si, për fatë këtë si ndollë. Normal. A o kun e lumë të rajo për vjeti si o shku në Zvicër? Po, o kun e... Se pas ka pato është të na herët. Po se ngoti qdo i di, adin e falim a herët. Po. Po, ngoti qdo i di. Por, ta kam vendos me jetu bashkë, nuk u shku me një mendim me shku me bu letrat ose absolut jo, kjo nuk ka në shpreje për shembë, po që... Kur vjen Donika, po marësisht tash ka Donika ti vlonë e paske edhe jashtë, po. Edhe ku të vinë mërgjimtartë, a ju dalin që të 2-3 javë me hjek pak mollin, a ju dalin? Po, qështysh. Qështysh? Po, qështysh, ja. Knoqëm. S'fleni heq? Mëre s'fleni heq, normal, si knoqëm. Qëre, neve pak gurbeti në ka... Në shta shumë shqiptarve, po neve në ka dek boba në gurbet. Unë i këm pos 20 vjetë kërë më ka dek boba në gurbet, në Austri. Nuk këna mujt me kënë ofertina, nuk këna mujt me kënë me ndimua, absolut.
Pse baba ka jetu vetëm atje? Po, vetëm atë kohë. Si në qatë mënyrë të sezonierit? Po, në 2000-ën ka dehu baba në Austrina. Po. Kështu, jena pak prekt në këtë temë, atë në ashtë pak ma shumë se dikush. Normal. Se kësha uru kërkën, qysh në kanë do neve, absolut. Neve kërbete pak në ka... Në kalon pak ma... Ma të mërzeqëm dhe ma të prekshëm. Normal. Normal ajo kuptohet plëcisht. Edhe se kësha do është kërkën nga grupetën. As vlovët, as motrës. As kërë, amo familës të amë ju. As një unë. A ti sa për mirë për më vjenë, mi u pa juve qësh luftoni për tokën e juve, për shtetin e juve. Qysh thot dikusha, valla, me shku jashtë, hajt, me shku në Zvicër, me shku në Gjermania, ku do. Shumë mu pa më vjen mirë. Nëse prind, për shemëll, zdo prind nëse kish mujt me e bonitan me gjallet ose vajzës, po na nuk munëm. Nëse prind nuk munëm, nështë asë një. Këto, kish dasht qeveria me po t'i shka. Po kjetë e mësës... Po. Po dhe... Po na nuk mundu me ja, po të garantoj zdo i ri i ka sytë për me i piktuit, nuk ka lidi ku. Që kjo është me keqe, që për shemblë, ka të ri shumë shkojnë Kroaci. Unë nuk e di që ka to ma mirë atje se në Kroaci e kam. Po, Kroaci, Sloveni, po. Por Gjermani këto e më përma. Amo nuk e di që ka to ma mirë. Atje shkojnë për çka me i këtani. Balkan këtu, Balkan atje. Po, unë nuk e di për qa shkojnë. Nashta, nështë di sa fitojnë me të njeri për njeri, mu me të në Kosovë atë pore, ma mërë mene mu, për në Kroaci e kam lafin. Ma shumë, me të madhen ka ikon e njëja. Shumë. Zdë tip. Kalëzëm di shka, a ti vlanë nashta e ki ma ka her jashtë. Ndo një ka 18 vjetë. Dho që 18 vjetë. Okej. A hup të ashtë njëja, ashtë uhet? Dashnia, për në vërët është farfa, në për vete për flasëm, nuk hupë. Ja. Mërzia ashtohet ma shumë, normal. Dashnia është... Ati sa, kërë e presim përshimin e tyne, për shumë të vlotë, ose të motrës, dalim kretin në aeroport e marëm. Mon, kas... Me sa ke rëdu të me shkue? 2, 3. Po, gjithë kështë dëmë për vete me shkue, edhe thëmija. Edhe thëmija dënë të të dhënë e povejme. Po ta që dhe të nika kur ka ordë, i ka lypë thëminë prëmja atje, se si s'ka pritë. E ka, 3 vjetë si s'ka. Ma mërmenja, për është dënjumën 3 vjetë dhe një huj është shumë është. Po. Me jetu në vend huj. Se ki gjuhën të unë është shumë është 3 vjetë. Po. Për është dënjumën. Normal. Shini onërat mira, atë kësia, kur nuk është ofër Donika, edhe i kalëzoni në telefon, a jo ka ndodhë në i herë? E, kjo është pritë e ma shumë e fërë në dhe. Pse burrat nuk shojnë në umëra? Me lejtë ondra s'ka në gjini. Nuk burrat fërë në. Qëre, kur të mund kanë dikush normal që shetha ondër, po... Gratë veç se burrat ju. Po, edhe gratë, edhe burrat që i nëndra. Po, na i shprejo ma shumë edhe... Po. Fakti kësh kur dikush është larkë edhe... Nëndra që i nëndra ma shumë. Po. Po, ki pa nëjherë, në është atë ka ndonë nëjherë, me pa ondër edhe ki thirë me njësë hej, qëshje. Po, qëshje. Po, qëshje. Po... I meri është vloj madhë në familje dhe kë e ka përgjithsin shumë të madhe për krejt vleznit edhe mutrat. Edhe, domthonë, unë e kuptoj, se pi që e një, e di që është përgjegjës për familjen, edhe domthonë, mundun amin ndihmu në atë aspekt, që taman, kështu, mjë përgjigj, kër ata ka nevoj, po, kjo është shumë ma vezves, se sa që thët, edhe që duket, se bëhet ma rakëshëm, me bo me po një ondër, edhe mësme mujtë me marë në telefon, i do këtë dita një qimje, të risat full me ta, po, normal kjo ndodhë dhe për këta që i ka këtu, po, sidomos për ata që janë larkë, është vesi shumë i madhë. Po, normal, normal. Qysh, i merë ty për të rritona, apet, qysh për mund është një përbalu
për shembull me ndull diçka, tash për dënikën unë e kom fjallin më shumë. Na i jo përim të vokël, ose diçka si e tim si nuk është e vokël, po nuk je aty ngatë, je lërg. Në është ta thu, a, jasë po më kalëzën, nuk është e vokël, po është e madhe, nuk po kalëzën drejt, që po mund është me i përmbalu këtë ndjenje? Qëre, edhe e thash dënikë është një femën, që është në vend të hujë. Po, i ko të shoqë, i ko, falim dhe i kluit, i ko që i rinë dhe shumë gote, i ka nëjë gote për fillimi, du më është si familje. Mm-hmm. Se më të vërtet, më smehume dhe që ato, të në spiti ku me emën, në shtë nuk ko nevoj, oh. Është shumë për më bu më rakë, së është femën. Po, i ko të familje, i ko të familje shqiptore. Ajo, ajo thot, Ko do familje që... Se shumë ceke me emën, që e ka mirën ku e ki me emën për në. Ma mirë e ki. Unë e përshëndeti morgë në tje edhe grune tina... Në Rusë. Rozin shumë e përshëndeti, po e përshëndeti edhe Ruthin shumë si e shokë që Dënikës edhe i ka një muë. Faleminderit. Në voktin matë fështirin, ju ka gjinë cikur me kun prindë. Faleminderit. Në edhe natë falenderon të ju shumë për atë gjithë që e ke bo, për neve kënë gjithë shumë i madhë, po në që e ke bo për neve, ose e ke bo për një femën, s'ko lidhje, po e ke bo për një femën, po kje gjithë shumë i madhë, për ty edhe për neve. Edhe një ere, e kje është arsia si, kisha do shumë të lidhë, kur tjenë familje shqiptare, kur është natë, si kur Marko dhe Rozi, Rozi ose Ruthi, mon, tash për Dënikën ma pak bo më rakë, se e dina se ko ku drejtohet. Mm-hmm. Pa dikën që kujdesët për ta. Unë e kësha dasht shumë, dhe më hanë këto me gjithë hapsiren me të falenderu, që je shumë feministe edhe që i përkra shumë femrat, sidomos femrat shqiptare, pavarësisht që ti je një gjysë shqiptare pranuese ju. Ku është dira minit me ki, unë e tash ku ku. Ti u bëndë kra gjithmonë femrat shqiptare. Edhe e, për mu është knatësia ma e madhe kër isha femnat ka shtë furta edhe që e përkroj njona tjetërën se që nuk i rra këtu me zhvillu emision me mlivdu mujt, jo! E, po nuk muna me te i kalu se dhe më thonë një aty ku duhet aty ku ka nevoj edhe pa tjetër që edhe duhet me thonë faleminderit dhe më thonë ty edhe krejt femnave shqiptare që janë të furta pavarësisht që dalin gurbet edhe që është shumë e vështirë, edhe që hasin probleme shumë, edhe që kanë halle e telashe, pavarësisht vazhdojnë me konë nana, edhe me konë shembul për qikat e tyne, edhe për gjeneratat e reja, qysh një nanë mundët edhe jashtë venit vetë me konë e zoja edhe një adalë. Po, mire kisi është e vështirë jeta për jashtë me jetu, kusë është ambient tjetër, është kultur tjetër, ka edhe njerë si kthejhen ndekon për atë jetë, edhe që tash në këtë kohë të pandemisë, hala s'na u ka krybre. Vështirë është. Sa ekziston dashnia e mergimtarve për vendlindjen, apo dashnia juve për mergimtarët? O mergimtarë si më kanë asnjëherë. Edhe si auroj vetës me kon asnjëherë, po vazhdoj me thonë. E di që tash po, betona si e... Apo, e po, une jam për atyne që i du mërgjimtartë, edhe ishë gjithherë si mundësi e mirë, edhe me thonë, dalë për i këti kondit të atyne që do të mi pritë mërgjimtartë, edhe me thonë, e para puna, ta jam familja jonë, edhe do të mi respektu për ata që janë. E dyta e mundësi shumë e mirë edhe për ekonominë e Kosovës edhe për ekonominë e vendit. Prapë, se prapë edhe këta do të me vlerësu edhe me pasi potencial. Edhe gjithmonë do të mi ofru mundësin që edhe ata me konë vetë vetja këtu, po edhe kur vjen puna për ka ekonomia dhe me thonë mi ofru kushte që me të vërtet mund ndërlidhë po, këto dy janë me zveti. Mund duket si ka tash flitet, ajo flitet në Zvicër, për shembull flitet shumë. A, na, shacat, gërnaqat që shtojnë si vjetë, ku të shkojmë atje, në presin, keqja, në vesin, mas pari, u sa kini menajt, kur këthehi, a, është ashtu? A, sështë? Në shta ndryshëm veni pej veni, familja pej familjes, 100% kjo pytja, sa kini menajt, kur të dhejni, vazhdojnë, me kon prioritet, po.
Po, unë menaj që dita ditës qasja ndaj mërgjimtarve pëndërën. Po. Pëndërën, se kur ma shumë, se ta shkot pandemis, nuk jemi bindë që mërgjimtarët në gjinën atëherë kur ma shumë t'i kemë nevoj. Kur Kosova unë bëllë, edhe nuk pat mundësi tjera, do më thonë ata i dëshmun vetën edhe një herë, që i kemë diko një kratë fort edhe ata në gjinën kur na kemi nevoj. Kështu që unë mendoj që gjithmonë po vjen të ndru qasja ndaj mërgjimtarëve. Unë po mendoj që, domthonë, si vjetë, mërgjimtarë ka pasë ma shumë se që 2 vjetë, edhe jemi konë shumë atë lidhën shpirtnisht, edhe na kanë mungu shumë, që si jënë konë një kodë gjatë, po edhe e pom që ata me të vërtet jënë ata që neve na duen edhe na gjinën atëherë, kur na kemë nevoj, e unë po mendoj që si vjetë, edhe ata edhe na kemi kalu shumë a mirë, dhe vazhdoj, uroj me vazhdu kështë, edhe na duhet me konë shumë të lidhën janë me tjetërin, do të bashkë, me ndimu janë me tjetërin. A di pse ju duhet me konë të lidhën? Ju, si qytetarë të Kosovës, mos me konë të lidhën me ata, ata s'mundën as më integru. Se kus jë të lidhën me vend vetë, atër sigurisht shka. Atër jesin qatje, hupin dashnin për vend vetë. Sigurisht, dhe asimilohen. E, qaq. Po. Po, asimilimi, nëjse nuk është i keq, po, ma mirë është ja, ata integru. Ata jëmë tundë, ata jëmë tundë. Do të na me vazhdu mi po, si kur pjesë e juna. Po. Edhe ata, unë jëmë e sigur që ata kanë shumë dashni për Kosovën. Po. Po unë menoj që ajo vishme shku të rritë, jo të zbe. Pse fundi fundit, ata janë tonë, ata janë familja jonë, veç pse u shkëput prej neve. Po unë menoj që kjo pandemia si vjetë ka ndiku shumë pozitivisht, i ka lidhë shumë njerëzit po. Më shumë. Të pakten, unë po të foli, botën. Nuk e di për vene tjera, po të pakten na si familje jemi lidhë shumë ma shumë, se na kanë mungu shumë. Se nështa, po thëmë, nështa na i herë edhe jemi lodhë, po vjetë na kanë mungu shumë, njerë zakonisht shumë, edhe si vjetë me nëzis kemi prita, u konë vera, u konë shumë e kompletume, edhe gjithë shka u konë shumë e mirë, edhe shpirtnisht kemi konë matë lidhën, edhe une shumë për shpresoj që kemi me vazhduhe, kemi me vazhdu, se pe kuptojna, kur të vunë diqka e kupton që me të vërtit e dënë, ose të mungën. Shumë e vërtit. Te ju, si familje, eksiston kjo, e kalëzut pare, si shkoni ku të vjetë ndikush, shkoni e brit një tonë në aeroport me 2-3 kjere, a i një të veçantë i shka, a është halëa kjo traditë në Kosovë këtu që ashtu? Jo, është kodhe që dolin në metopone, plisim, halëa ma shumë. Jo se në hamsu me grupeqare, këtë Kosovë. Me orë në atë kone, kër të vinë, kër veqorë, me dojnë një rekordi, ma në gjemë. Ka muzikë, ka regë, se do më në gjithë kush e shprejmë njërën e vetë? Gjithë kush njërën e vetë. Mirë dhe sa ma mirë. Interesant, bashkë për më bjenë nërmanë e kom pas një bisitë sëtë ma herët. Ajo në Zvicran të ftoft qysh e kujton dikush pej jashtit. Ajo në dhe e kom pas një rast, si kalzaj kjo kun mas lufte, kun në Zvicran kot luft, nuk e dit ashtë të mon. Edhe ka pa shku një familje Zvicranve, edhe ata jo në kun të lujt letra. Edhe jo në himrena, edhe të na nuk është atë të mu qu, këtu quhën të unë. Atje, o, përshëndetje juve e mirë, hajde hunë që nësemi të lujt letra. Edhe që kjo mund pëlqen shumë, që kjo nëzëci, që kjo nëzëcija shpirtit. Unë se besoj si hupë që ajo në i herë. Jo, të na shqiptarë gjithë kanë thonë buke krype zemër. Une kom qef minëzirë vetit e mira që i kemë na si popull. Na jemë shumë mikprec, i dojmë njerëzit, ndështë ka njëherë ma shumë i dojmë tujtë së sa tonë, s'kom qef mu të pru, do më vazhdoj me menu që buke krype zemër, do me thonë. Mu më do në shumë, a? Qashtu jemë na, ma shumë i dojmë tujtë së sa tonë.
Po, e nuk është veti e keqe, nëse shfrytëzojmë për të mirë. Unë e kom qef, kur takoj njerëz që nuk janë shqiptar, edhe thot që është hera parë që më ka në Kosovë, edhe me shumë qef e pres herën tjetër me ardhë, se dhe më thonë qa shmire kanë pritë, sa që me në gjithpret tjetëri rast me ardhë me ardhë në Kosovë, që ashtë të qysh kanë dodhë dhe me ty, që vazhdojnë me të pëlqyshë shqiptarë. Dhe më thonë, jem si popull shumë të ngratë edhe kem qef misafirin me pritë taman me zemër. Po, këthejmë edhe njëherë të kjo pytje, si ju buhen mërgjimtarve, ju buhet mërgjimtarve, so kini me nejtë, a e vetë një njëherë ku të vim? A, nga. Nuk shakos... Pe i dashnije? E, a... Me nëzis po pre, dhe më thonë, nga. Kje i munën me pas dy verzione, edhe ata në shta menojnë që na po i vetëm so kini me nejt, pitutës që po na do këtë shumë, po faktikisht na i vetëm që na do këtë pak, edhe pitutës që ata po rrinë shumë pak, e s'po qmollo me ta, na i vetëm so kini me nejt, po do të musë qaru që kjo. E ajo ko ka keq kuptim. Ajo është keq kuptim, do të musë qaru, kur ta bojnë pytjen, kur je ardhë, so kini me nejt, me thonë, ata ta bojnë tutu që ti po shkon ma shpejt se që ata pe presin. Dhe më nuk është edhe keqe e pytja, nështë ta vesh i vyrë mund rru qasja. Spjekim shumë e mirë, shumë i mirë, veç dikush po mu i kam i keqë përdorë keqë përdorë. E po, dikush mundët me keqë përdorë. Ta kjo pe i dashnije kom pas, se po rrinë pak. Po. Vetë me vetë i thotë, o, isho, Allah shko në më shpejtë. Ja, ja, sështë ashtë. Edhe nëse dikujna i ndodhë, dhe më thonë, ata dikush jërë shumë pak. Shumica, dhe më thonë, e përdorin qita aspekt. Dhe më thonë, jo do këtë shumë pak që po rrinë, s'po arrinë më qmallë, me të vërtit. Po. Tri javë janë shumë pak, së të mësë ditë kërë i kitë numru me... Shkojnë shumë shpejt. Po, në fillim qatë shumë kemë plane, qatë shumë kemë sene që ka kemi me bosa, kanë me nejtë ata, e kërë vjenë funde, kërë ti qesëm listat, asë gjysë asë kemi më ri, po e vërteta është shtë, qa me bo? Me rënsi që po vinë. Mu edhe një dishka o kam interesën të shpejt dyve, i mirën pives mas pori. Qysh e shini ju një ditë? Një mërgjimtarit. Kosovë? Një jetë, ju, jashtë. Qëllëshme. Unë e bile bashkë asho, sikur, kështu e një, këmë bo vetë një, sikur me konë një ujë, edhe me shku me marrë diçka shumë shpejt, atje po është me medalë shumë shpejt se në zinë të rrima, qështu është jetë angë, një më konë pa në kërbetën, qështu është jetë angë kërbetën. Pse? Dhe sen me plan. Njëri me orar, e njëri me orar, gjithë të sen, mos arë është fështirë. Na dhe në Kosovë kena një orar, fakt është. Po na jina në familje, na jina, është pak ma në rysha që është. Më doko shumë, një ditë një mërgjimtari, më doko shumë e zërshme është. Me vrapë do të me shku, më që me pi një kafë, ose me marë një qëmë bukë, se aja është me zërshme e një njërit. Edhe atë ka shumë grupeqarë që është pa familje. Dhe me thonë, do të me dalë me në zonë trenin, apo aftabusin, apo iku, nuk është letë. Absolut nuk është letë. Hishë, është shumë shtë. Unë nuk e kësha paramendu më qunë më gjesë edhe me dalë për i shpisë, e mësme më përshëndejtë kërkosh. Aden, mu që kem do këtë shumën e me madhë, që që jena mësuna, delin lagje, gjithë kënë shemi, më nëgjesi, dëmon të pak të një përshëndetje, ose një mua abet, e cë të mos kushka ishë në autobus, nëse ta këndi kënë këna që është të ba mua abet, dhe më thonë, gjithë shka është maj hareshme. E në gurbet, të pak të në qysh une e emenaj, dhe më thonë, është tjeta shumë eftoft. Shumë eftoft, dhe më thonë, kërkush të mërzitur për ty qysh ke kalu, qysh ke kalu natën, kërkush nuk të vetë aje lodhë, dhe se apo munë është mja dalë, e këtu të pak të në dikush të vetë, apo këtën, të vetë, të pak të në dikush të abën pytjen, qysh po kalën, që po bënë, apo munë është mja dalë, e kur nuk ka kush me të vetë pak të në qysh po ja delë, më do këtë që është shumë e zashme. Të mos i logarita një telashe tjera që vinë. Interesant këtu përgjigjet e juve. Shumë interesant jonë për mu. Se une nuk e nxaj jetën në ryshe. Une di jetën veç me termin që të koki me konë që aty edhe u kryjë ti i këtreni në atën e mija. Edhe na Kosovartë jem të shku drejtë qasa jetë, që une s'kom qef,
Jo që nuk duhet me kontakt termine. Qa ta doshta me vita, po të pëlqen, si po shkoni qatë drejtim? Jo që s'duhet me kontakt termine, jo që s'duhet me pas një orar të punës, jo që s'duhet me pas një jetë me regull, po nuk du me na hup që kjo hareja që e kemë si popull. Mm-hmm. Nuk du që kur vjen mbromja, mës me konë në gjendjas, një loj, një mua bet me bo me fmi të mi, a që ma pa kur të mvjen dikush musafer me von pse irdhe, ose pse së më thirë në telefon se s'po kam ko, këto sene, une nuk du me na hup neve këto veti si popull, du mi pas gjithë. Në më thonë një safiri, kur vjen të roket në derën tem, une mu qunë kamë dhe mi thonë mirë se erdhe, ose sa mirja bane që erdhe. Në më thonë, këto jënë diçka që na do të mi rujtë, mësë mi pasi sene të këqia. Në më thonë, gjona që i kemë pozitive, mi rujtë. Okej, le të ndryshojmë, dhe te cëm edhe na ka Evropa. Po jo mi hjek veti tona që i kemi të mira. Mos të harrojmë asë njëherë që jemi shqiptarë, nuk ka diçka që na me thonë, oh, po një na keqë se une jemi shqiptarë, për kundrazi, na do të mu krenu. Jemi populli ma i vjetër, edhe dhe me thonë, po shkojmë drejt një kulture tretash, po na i gjithë jemi kohën të kulturum. A da mund përra. Veç, gabimi është që nuk na kanë po. Dhe me thonë, që aty është dalimi? Masi, jemi të full me ty, në të vesë, ty e masanajne i mirin. Një tregim dishka interesant, kërkon do një ka qëtashti, si ki majtë në mënë. Drejt me thonë, herën e fundit kër ka qenë do një ka ma pak si gjithë kom najtë me ta, se zakonisht kër vinë mërgjimtartë edhe na mënu me gjithë pak pushim dhe me kalu ku me ta, këtëherë shumë pak. Këm pas mundësi me najt me to, edhe drejt me thonë edhe nuk di që këm pas në histori diçka interesant. Po, ajo që ka une që me thonë, gjithë e kujtaj, është ajë përqafimi në gratë që ma japë dhe që ma knatë shpirtin. Dhe me thonë është që ajo që une gjithë. Po, dhe me thonë, ajo ato ma japë dhe se arën asë një erë, kështu që edhe kur të shkën e kujtaj që atë përqafimi në gratë që ma japë ajo. Dhe me thonë ti që aty qatë përqafim e mon. E mon, po, për një vjetë, për një vjetë. Që ata do është ta me thonë që aty mohë është ti për një vjetë? Po, dhe me thonë, që ato? I mërë ti një kujtim në do një kësi o punë që tash? Si e ki majtë në mendi shka interesant? Që me thonë, po kjo është një përqafim një menxes me orë me puqë, a mujqove, a ke flejt, a ke vëshu. Në mi pas ofër, me ditë që ki ofër, kjo është, po flasë gjithë për Donikën, kjo është shumë mirë që është një femën. Kjo më mbrejnë ma shumë, këtë mund, kjo është edhe përna mungën, fakti kështë përna mungën. Së pas ka nevoj me thonë, Allah e kem shetit, ti mi shku që aty, kem kalu një kove, besë nuk këna mujtë mu shetit, jo, s'këna edhe ma erët foline, nuk, nashta kena shumë plane, po kur po vinë mu, s'po munëm, se ja do të me morë gjithë, Po. E na jena një familje madhe. Unë e dashta me thonë, kjo s'ka nevoj hiq, kjo s'është ne jem e ta. Po, fakt. Si është interesante, jo, ti shka me që po t'ju në qëvar avanture me po bashkë. Kjo është interesante, jo, nuk ka nevoj, absolut s'ka nevoj një avanturë, mjaftën. Po dhe do një ka dhaj tjetëri vlove krejtë, me konë familje. Kjo është kujtimi maj mirë, por neve. Po, me siguri edhe për ato? Po, edhe për ato, po. Donika tash që 8 vjetë në Zvicër, a ju kam su në i fjallë gjermanisht? Tash që 3 vjetë e kam su gjermanisht. Neve përmenan? A neve përmenan? Po, juve? Me thonë drejtën... Vesh me shajtë në ngëpon. Apo, jo. Po, na, me gërbet na jena gote që 30 vjetë. A një qëma fjallë që i ti në gjermanisht, Ranej? Po, hiq fartune nuk di gjermanisht. Nuk e di pëse, nuk... Mu Gjermani është shumë pëlqenë shumë. Kërse kësha mësuhe? Është gjohë luftës. Mu frangjista shumë kështë pëlqyë me konë, adin, si një një frangjista. Jo, frangjista t'inglonë shumë mirë. Evo. Shumë. Edhe, nashtë edhe kësha posë problemë sot me konë konë atje në shtetë, për me mësu gjuhë në shumë problemë, është posë për Gjermanishtë. Dhe jështë që më dokët shumë e zërshme, se shumë gjuhë, njëfë shumë dokët Gjermanishtë, se na ma shumë se 30 djetë i kohë si kena me shto sene. Po, ty jo t'ka me jetë nëjë fjallë gjermanisht? Iqë. Asë për mësë është gjermanisht janë një gjuhë që e preferoj.
Jo, a? Jo, se di pse. Nështë të këtë gjua ma e zërshme. Menoj që gjithë të njënë në gjuhë që i kësha dosh me mësu për një kohë shumë shkurt i kësha mësu për veç gjermanishtës. Nuk e di pse, ndo këtë shumë e zërshme. Po që si tha, i mirë i tha frangishtja, frangishtja dhe tinglëm, tinglimin e ka, elegant të shka. Po. Që ashtu ashtë. Dhe me thonë si u pas kam su gjermanisht, hajtë, se ko me folën e me Donikën, ko të shkoj atje, ko me folën me ty, Donik. Ju më falendëru të mu për gjithë shka, une, ju falendëroj juve. Për shumë senë, për mikpritjen, për mundësin, për i meri tha, kur s'kisha dhonë intervist veç për hatër tonën. Faleminderit shumë e tepër. Më falenderoj si jarë që tu edhe kemi mujtë me full bashkë. Se për mu është knashtësi, une kom pasë me qune për parën pak, po ma shumë për gëzimit. Se me bu në Kosovë një emision është interesant. Që kjo është emisioni dytë, po shumë interesant. Kishim mujtë me full edhe 2 orë, po koha po hecë. Edhe kem minutat e caktume, të caktume. Une e përshëndes Doniken mas pari, këshyrë ma emisionin, edhe shprendoje, ka të mundesh. Ju shka i porosit një shikus të emisionit epi. A kini na i porosi? Faleminderit mas pari. Po më pëlqen ideja, çdo herë janë mërgjimtarët ata që pyetën për Kosovën, tash na u ka dhënë mundësia neve me fol për mërgjimtarët. Mua po më pëlqen ideja përveç faktit që isha pak e ndihshme dhe shpreh emocion. Skali dhe. Më vjen shumë keq. Faleminderit shumë. Domethënë, më vjen shumë mirë që është emisioni mërgjimtarëve, që përcjellin shumë mërgjimtarët. Unë i përshëndes krejt kudo që janë. Ju tha mirë se vini në Kosovë, në venin e juf, në vazhdojmë një doshtë dhe gjithë herë dira ju në është hapër për gjithë njonin. Edhe falimderi ty për emisionin, për ndryshë po më pëlqenë shumë edhe shpresoj që kam e vazhdu shumë gjatë. Faliminderit. Ta e pifjallin ty. Qysh dush? Ja do në këtë përveqartë e përshëndes. Edhe ty të përshëndes, falimderi që ka ardhë, me gjithë kohë. Me të vërtet, emision që lunë. Faleminderit. Shalla që kënë mirë dhe marë, edhe bënë shumë emision në Kosovë. Ma mërmenja kime bërë shumë. Na jena qasin njerëq. Se kena qef minimu njerët. Si dhe mos ty ju se të hujve këtu, mi kalzu si na jena shqiptarë, na të njëmojmë. Me siguri kime bërë shumë. Pa kam jetë veshme i vohë. Po, se ju. Ma përshëndesim. Ta mënë puna. Po. Shumë faleminderit. Faleminderit ty. Une e përfundoj emisionin me qigaq, kem pas edhe emocione të mira, mërzitshme. Une Rut Bytyqi ju afroj juve tonve, si mërgjimtarve, si edhe qytetarve të Kosovës, ma që të njësë shqiptarë kuda që janë, s'ka lidhje, se përmendohet dikush. Ton i një pjesë të misionit. Hajdi, lajmëronu, hajdi, unë e ju mirë presë. Met veç me thonë natën e mirë, pej tefa syrit, deri tonën tjetër, natën e mirë.